Mirësevini në kanalin FB TV. Përshëndetje, unë jam Nita nga Mitrovica, 24 vjeqe. E martuar vitin e kaluar. Kurse burri em është 29 vjeq. Dhe dua të ju tregoj historin se si ma kryen atë punën fqin një serb. Me burin tem, para 2 muajve kemi ardhur në Prishtinë për të jetuar. Dhe burri punonte në një firmë shumë të madhe, ndërtimi. Në firmën e tij, kishte punëtor nga çdo vend. Dhe ai ishte shoqëruar me 3 burra nga Serbia. Dhe dita ditës filloi të sillte edhe në shtëpi. Njërin e kishte shok të ngushtë. Dhe çdo det vente me disa serb të tjerë. Dhe luanin lojra në televizor, mirë po me bast. Nga një herë me të holla, nga një herë t'i venin kushte që nesër në punë do të punosh edhe për mua. E gjëra të tila. Një det, pa djenin time, serbe dhe burre, kishin vë një bas me grat e tyre. Cili do të humbas lojan, do të humbas dhe gruan. Pra, në qoftë se fiton burre em, do të shkonte në shtëpinë e tij dhe ta kryente atë punën me gruan e tij. Ndërsa, nëse fiton serbi, do të ma kryente atë punën mua. Atë ditë mbaj mend që ishte pranverë. Dhe on kisha veshur një fustan të shkurtër. Aq sa më dukeshin edhe këmbët e mia të bukura. Në një moment, derisa po bëja kafe për ta, dëgjova brohorimin e serbit, që fluturante nga gëzimi. Më nxori burri në korridor dhe më tregoi që duhet të kryeja atë punën me serbin, nga që i till kishte qenë baste. Në fillim refuzova dhe fillova të bërtas. Se si është e mundur kjo gjë? Si mund të bësh bast me mua? Me vete, mendova, që dhe provoja, edhe pse kesha dëshirë. Mirë po burri më tha që e kishta pa tjetër. Unë insistoja që jo, edhe ai shihej që ishtë një burr i fortë. U futa në dhomë dhe serbi filloi të më shikonte, por edhe i vinte keq, ta bënte atë punën me mua. Por on pa folur fare, direkt, ju ula serbit në prehën. Derisa burri shikonte, un fillova ta purth. Nuk e leshoja dot më. Më pas, e hoqa bluzën time dhe mollat e mia i dalan para fytyrës. Ai vetëm i shikonte. Unë ja ofrova te goja dhe ai filloi të mi lëpinte mollat. Njërën e mbante me dorë duke shtrënguar, tjetrën e lëpinte. Shihej se i pëlqenin shumë. Më pas u ula poshtë dhe fillova t'ja heqja rrobat, ku pas tutave të ti shihej një shkop i madh. Më befasoi edhe më shumë. Pas ja hoqa edhe të mrenshme. Dhe ja kapa shkopin me dorë. Dhe ja lëvezja.
Më pas vevova të jalëpia, nga i nati që kesha nga i burri tem. On, jalëpia, si nuk e ka kisha lëpir as njëherë burri tem në atë mënyrë. Dhe shikoja burrin tem me i natë. Më pas, burri doli jashtë, ndërsa serbi më ulje në karrige. Dhe mi largoj të mrenshmet, më pas filloj të ma lëpin të zogon. Sa më pëlqente, më lëpiu aq fort zogen, sa që më bërrita në qiellin e shtatë. Dhe doja të mos ndalante as njëherë. Më ngrehu njërën këmbë, dhe më futi shkopin e ti, i cili ishte dy fesh më i madhë se i burri tem. Po fluturoja nga gëzimi, sepse nuk isha mësuar ta bëja atë punën pa ndërprer. Ma bëja atë punën në të gjitha pozitat, që i kisha parë vetëm në ëndër. Më pëlqente pjesa, kur më olte në gjonjë, shkonte nga të pasmet e mia. Dhe ma foste shkopin e ti nga mbrapa. Ku çdo pjesë të zogut tem, ai e prekte me shkopin e ti. Unë po mbërrija ekstremin, që se kisha mbërritur as njëherë. Dhe po vërtesja me të madhe. Kur e mbërrita, ndërsa aje, nuk e nxjerrte të dot, vetëm e shpejton të ritmin edhe më shumë. Burri u fut në dhomë pas një ore dhe u habet, pasi që aje nuk e bënd asnjëherë më shumë se 5 minuta. Nga jo ditë, e din edhe burri em, që shkoj shumë shpesh në banesën e ati. Shoku të ti serbet, vetëm për të ma kryer atë punën. Kur i shkon gruaja e ti në punë, burri nuk më ndalon dot, pasi që vetë e kërkoje. Dhe ata ma kryenin atë punën së bashku, kur ishin në shtëpinë e ti tre shokët serb, që i kishte burri. Ata i humbe, pasi që ja kryen atë punën, grua së ti, kur t'ju ngrihet shkopi. Nëse doni të ndjekni historitë e tjera, bëjeni video like dhe subscribe.